Raho! Oh, vla! Oh, vla! Oh, brother! Pse anglisht? Ha? Pse anglisht? Pse më fan? Kushta? Më fan që Rahim Sruja po shkon Big Brother. Kush Big Brother? Ha? Zgudzojme me shkon Big Brother? Se zgudzojme? Jo, jo, ne kom dalu me Big Brother. Edhe na për dhe bërë Big Brother, zgudzojme më sila s'para o bërë. Ja! Jo, e, mërë nëjë. E pse ki ndalu me shkon Big Brother? Po, ati qëfar bolë pëkëm? Të mirë. Më falë shpreje për këtyve. Nëmë më pëtë! Jo! E, mërë nëjë. Kështë kështë? Ati qëmë ka thonë? Ha! Bo, vemo, shumë frajer. Ja. Shumë demokratisht. Ashtë. Ama, e ka një farë sigurese që kam jetë nga fshati. Që? Ka me thonë Djoli Filoni të Big Brother. Ha! Djoli Filoni shtë. Unë atë sigurese më morë me koshere e komik, më të bo. A po, a? Koshere të jenë përdos, ma. E që kam i... Qka i thujnë? Atë që kam i thonë? Po, bo, po shkoj? O, e nje, bo, ba mutin e vetët, Big Brother, se ky thët ta dëmton ekonomin e Prishtinës. Ja! Në lomja, imaginojke. Ha! Nysa! Ha! Yje! Prishtina po heshtë. Ja! Është zbrazë Prishtina. E! Kosova zbushe. E din boba që lujqo ke me ta në mund. Përdara si fjallore mën. Kujtës fjalloren? Qo kënën? Aha! Kjo është i dole të mundë kjerë të qëtë. Mere i zama. Që, prete. E din boba që lujqo ke me ta në shkuatë. E qësh lujqo ke me ta? Po, luja na e mas... Po, mas pare me mështim për këbradër. Po? Me njerë ditën si të buën 7 ditë në projmin e porë, si isha i atë mrena. Atë moderatorin e kësha bu me në minu vetën aja. Oh, e kësha në kështi me uvec? E kësha shti atë në nungë që me moderu. Cëllën? Ato që bënë prive. Aaaa. Edo. Prive. A, sa e kësha të nëmë në të manona. Prive. Imagine, na imë kërë e kështë nëminuaj e blerën. Ha. I nëminuari për këtë javë është blera. Aaaa. Aaaa. Edhe? Vlezit mëziu kojnë. Jo! Se vlezit mëziu. Ato halon minuin që i blerën e kam posë në orkestrë për ju ka ikë për orkestrës. Pse? Pa e ki po që është i shaterat. Këtë, si vlezit mëziu e në këtë të shaterat. Edhe? Edhe këtë. Rëzit me e? Ne. Edhe? Njovën e dytë. Qa kështë e bojavën e dytë? Big Brother. Big Brother. Si kësha shku e kësha shti blerën. Ha. Me maknuat kongën Qovre, qo dili te lama. Ama ato anglisht e kësha shti. Anglisht. Po, vi që kështë bukështë të pëmdo këtë përshë. Ha. Stand up regio, stand up boy. Stand up regio, go te lama. Ha? A Big Dawson, papa nana. A Big Dawson. A njovën e trefët ka të drejt, nani. Ha. Njovën e trefët që kështë e bo? Dynanushat furt që janë aty mrena. Aj, paske detektua. Aj, kumpo. Ha. Pe imagineve që njonën të qu 5 sabat të më gatu petla. Pit. Po, tjetra? Tjetra ka rruga bëm, 5 sabat kish ku kish fshi, babë dhe ish këthi ish i mrena se kish i marrë vesh kërkush. Pse, qysh, i po thuti me fjet me tua? Jo, na im gjumin se përmeni kërkush. A, une nuk i përbuzi senat. Pa, ta shti pjesjela ato si të fshi në bërë. Ja, ja, nuk i përbuzi senat, gjithë natën qut kisha nejt. Edhe? Me fjet as një herë, bo. Me fjet s'kem vakt aty. Ja, pa me fjet si nashku. Po, qka kishe bo? Kisha nejt qut e tash na im, kisha nejt qut. A, po, shumë i dashtë të njetja? Nuk është bëna im puna i dashtën, ama s'këm posë fatë në dashni. Jo! Seriozisht, s'këm posë fatë në dashni. Sere gjesha qelsin e dashurisë, më ndrojshin benonë në cilindrin. Cilindrin! Seriozisht në im. A të këm kalëzua të rostin, për dina e thamë në që këm taku në deti. Po? Edhe emni këm a kalëzua, këm arru për emocionit se veti 4 deti. Që e në horoskop gafurre. Gafurre se një mojshan me në gocë. Ma mirë, gocë. I thash direkt, të na imet parë, dhe shoj, te, po du, po më pëlqen, oj, lusk, po të një. Po të një. A edhe që shdo shte me mandru cilindrin? Ha. Tha, nuk i nevoj me më thonë lusk, nuk i nevoj me më thonë zemër. Une, kom kujna i thëmë lusk. Në gjyrën e zonë, ja një va. Aha, që po të në rëmë cilindrin. Ja, ja, dhe ke me mandru cilindrin dhe me më testu mu, a kom për një me, a pe dua jo. O e dhe që a bob, dash nuk i e ki dur për te. So ata pishmimit masa, i ke ndur që atë i ke ndur për te. E, që shë është kjo puna me ndru cilindrin, vërtet? Ta upë të opin e najmë këshur me të largu fem, na për den. A, po, e? E ti të më konë moshkële inteligent, mi anë i zonin që shpipë, a piterët goja ajo, se problemi ki nënti.
Pse s'po shkon Big Brother, vërtet me i fitu 200.000 euro është? So janë? 200.000 euro. E, be, në unë në mreshin bijat. Ha! Shka vlo, jënë si janë 400.000 euro atë. 400.000? Së rëzështë edhe vlo, jënë nga nga tineve, kur qëkon aty, ti 200.000 deklaraj publikisht që avje bijat, e tani masit vish në shpi, shkër ata ti bin me post edhe 200.000. Pas kam post me më qumë më dashëru, atë më buhërë, bo. Më dashëru? Po më dashëru? Sa, do të më dashëru gjithë qysh atë jeska? Po qa shkërë atë, ti s'ki nevoj me shku intelektual me lujtë modhen. Po? A s'ki nevoj me netë kështu, apëtën, serios. A ty si isha shku më rena, vështë i kësha i mi pufë rena. Qysh ke banur me i pufa? Gëm, ka në kësha shtri, e ti kësha i mi lipi rena. Jo, ku zërën i si banur ta? Vë plokët, e nëjnë plokët. A plokët? Pse plokët? Po ku ti e më privatniki 200.000 euro, 400.000 euro, pa jam lipi plokët? Po ti aty të më bësh jo, vop, jo, aty s'ki nevoj me bësh zhak, kështu. Aty të më shku halo ma zhak, underline për funi, me underline! Që, nije, ha? Që, veç pak, veç pak. E një da një SMS më erdhë. Jo. Qëre, që po shkrujti. A pepim ka një, pja shkruj gjithë. Gjithë. A mja shkruj me gëja me dzehë. Ja, ty të shkon me dzehë. Pja qaj me zu. Ha? Ma që bateria, be. Jo! Jemi rikthyer pas marketingut këtu në spektaklin tuaj në Odeon. Për çdo javë kemi thënë se në sheshin e fjalës së mirë e këngës së bukur frekuentojnë emrat nga më të njohurit e botës shqiptare, njerëz me përvoja, njerëz që në kurrizin e tyre mbartin një bagazh, një piramidë krijuese dhe sonte kemi një të atill, bile multiperformant, një që është thjesht për mua Nderi Kombit, profesor doktor Osman Sejfiyev. Profesor, mirë se erdhe. Mirë se gjeta. Si të kam, profesor? Bashë mirë. Profesor im, edhe idoli i krejt asaj armate studentësh në vitet e 80-ta, kur absolutisht e tiri më sotë, vazhdoje të naligjeroje e mësoje bashkë ashtu qështë duhet. E, sa bukur që të kam sonte, mirë se e dhe një herë. A bashkë ashtu ashtu? Për zotin, profesor bashkë ashtu. Për besaj. Kirurg i maxilofaciales, ju prezentuar.